Ishtë në, në kërëtari këllëdës, Kreshnik Spahiu ka reaguar të martë në mëngjes pas raportit të Komisionit e Dimor që sugjeron të ndike penale ndajti. Për mes një deklarate për shtyp, Spahiu ka akuzuar Kreministrin Sali Berisha dhe Qeverin Greke Si arkitekt të raportit të këti komisioni, Komisioni Hetimon da i meje është një amanet i Athinës ka deklaruar Keshnik Spahiu, i cilju ka bërë apel deputetve të kuvendit që të kërkoj interpellants me krej ministrin Berisha. Të zbardhe takim mes Berishës dhe kreut të demokraci së re, Andonin Samaras, të zbardhe që fari kërkoj Samaras Berishës, e që farë pazare shubën me styre, cilë kanë qëmë premtime dhe që këmbeu Berisha për kufirin detarë cila është lidhje e mafia serbe me kompanitë e kërkimit të naftës në jug, ka thënë Spahiu, duke theksuar se Berisha është pengjes së sotme dhe së ardhmes, ishin kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë ka shtuar se do ta përmbysim leadershipin Krokodil në detin e votave Kuqezi. Javën e kaluar nga qyteti i Durrësit drejtuesi i Aleancës Kuqezi shpërtheu me akuzat e ashpra ndaj kryeministrit Sali Berisha duke thënë se ky është dimri i fundit i tij dhe se Partia Demokratike së shpëti do të jetë në, në minorancë, ndërsa komisioni parlamentar i ngritur për të hetuar vërmëtarinë e tij arriti në përfundimin se zoti Spahiu duhet të ndiqej penalisht për shkeletet e supozuara.